إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد I gjithë falëndërimi absoluti të konë vetëm Allahut Gjellë wa Ala, për shëndetjet, mëshira, bekimet e Zotit, qofshin mbi më të mirin, dhe zotriju në pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokë të ti besnik, mbi familën ti të ndërshme, dhe mbi gjithë muslimanët e cilët ndjekë rrugën e ti më të mirë, deri në ditën e kiametit. Vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala, në vargun e legjëratave, mbi tefsirin, komunikimin, e domethënieve të Zotit Gjellalu. Pra, mund të quajmë rrëvatje për pjekje për të nxjerrë nga fjalët e ulemave domethënjet e thella dhe të dobishme dhe ndriçuese të rrugës së besimtarit nga fjalët e Allahu Gjellalu. Duke u nisë nga ajeti Zotit Gjellalu ku e ka cilësuar librin e tij Kitabun Maknun, libër i fshehur, pra libër në kuptimin margaritar i fshehur, kanë thënë dietart, sepse Allahu Xhelle Xhelaluhu nuk ja shpalos dhe nuk ja zbulon të mirat e këtij libri, fshehtësitë e këtij libri, bereqetin e këtij libri, vetëm atij i cili mundohet dhe zhytet dhe e lut Allahu Xhelle Wala duke e bashkuar punën e vet, që t'ja çelë diçka prej kuptimeve të këtij libri madhështor. Pra ky libër është i mshehur për nga natyra e tij, megjithëse është i hapur në duart e njerëzve. Dhe na e cekëm se Ibn Qayyim el-Jauziye ka thënë, është çudi ky libër i Zotit Xhellahu Ala, të gjithë e kanë në duart e tyre dhe shumica e njerëzve nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë. Pra ka fol për arabët, për njerëz të cilët janë rrit me gjuhën e Kur'anit dhe nuk e kuptojnë, pra nuk i kuptojnë ato domethënjet e thella dhe domethënjet të fuqishme që ai ka këtij libër, po para mendon njerëz të cilët as nuk e lexojnë, as nuk orvatën dhe nuk mundohen me hulumtur rreth tij, po para mendon ata të cilët nuk çojnë kokën për originalitetin e tij. Pra besimtari duhet vum, duhet të pikëllohet pse s'pe marr vesh librin e Zotit Xhellahu Ala. Andaj, tefsiri është në këtë kaptin. Orvatje, përpjekje, që t'i lexosh fjalët e dietarëve dhe ta kuptosh madhështinë dhe fjalën e Zotit Xhellaluhu. Para se me vazhdue në Bismillahirrahmanirrahim, nga si aty jemi, Ibn Recebi, hoxha, i cili ka qenë nxënës Ibn Qayyim el-Jauziye, në librin e tij Jami'ul Ulumi wal Hikam, ka sjellë disa fjalë të selefit rreth madhështisë dhe pëlqyshmërisë leximit të librit Allahu subhanahu wa taala, nuk do të cekë të gjitha, por vetëm disa sa për të qenë nxitse për të vazhduar në këtë tefsir dhe për të qenë vazhduese në djersitjen tonë në kuptimin e fjalës Allahu xhallahu ala. Thotë Ibn Recebi, Allahu më shërof në librin e tij, wa min a'zami ma yutaqarrabu bihi ila Allahi azza wa jalla min an-nawafil kathratu tilawati kitabihi. Thot Ibn Recebi, Allah e më shiroft, prej nafileve më të mdoja, me të cilat njeriu afrohet ka Allahu te bareke ve teala, pra bëhet më i afërt me Zotin Xhelle Xhelaluhu, dhe na kena folë se të qenurit afër Allahu Xhelle Xhelaluhu nuk është diçka e cila thuhet me lafë, thuhet me fjalë, unë jam afër Allahut, apo tjetëri thot ne jemi afër Allahut, e kështu me radhë, apo dikush dikujt i thot filani është afër Allahut. Kjo nuk ka të bëjë me muhabete. Kjo është hale, hudur, prezencë e cila ngjehet me shpirt, me qenje dhe nuk ka wasf, nuk di njeriu me shprej me gjuha ta. Andaj ajo është ibede, ti afrohesh te Allahu Xhellahu Ala dhe nuk di me përshkrujt ata. Andaj këtë kjo është orvatje. Andaj thot, prej nafileve më të mdoja që të afrojnë ka Allahu Xhellahu Ala është leximi i shumët i librit të ti.
leximi i shumët i librit të tij. Wa sama'ihi bi tadabburin wa tafahumin, dhe dëgjimi i librit Allahu xhallahu ala me meditim, bi tadabbur wa tafahum, dhe orvatje për ta kuptuar. Fahm është kuptim. Por çemulli thuhet dikujna fahim tu kalamak, e kuptova fjalën tënde. Pra e kuptova këtu kimrin e kulm, e kuptova. Kur ti thuash të fahem tu kelamek, po mundona me kuptu që ka po thua. Ka dalim. Andaj, nuk mundet dikush me qelë Kur'anin vetë me një të hapur dhe me than e kuptova. Dhe është gjahili këta, thot. Sikur që na shohmi gjehel në kohën ton, se nuk shofin nevoj për me e ledu ditra erë një sure, se e qartë kjo vla. Kjo meselë nuk ka nevoj për të shëshit, dërsa se lefi ju e dini se si jam friksue prej kësaj mesele. Andaj, bitë të fehum, pra mundosh për ta kuptue. Se kjo nuk jo fjallë njeri ju. Ti shpesh herë, si kupton disa fjallë të akademikave të ndryshëm, të autorëve të ndryshëm, të sëtë janë beshar njeri, si ti. Janë rritë, janë zhvillu, kanë përparu pak ma shumë se na, kanë shkrujt me një stil të veçan, na se kuptojnë a shka po dojnë me thonë. Shpesh herë dhe ulemat, apo, Shejhi Islamit të imje, shpesh herë s'kuptohet shka po thotë. E du të marri për në kajimi me në thjezu e fjallë të ti. Plus ku njeri po thjezon fjallë të njerit. Po fjallë Allahu gjelluara, andaj Allahu nuk e jep kuptimin as let. Thot, ka ardhë nga Khabbab ibn al-Arat, radhiallahu an, shoki pengameri sallallahu aleyhi sallam, se i ka thonë një njerijut, pra Khabbabi, i ka thonë të karrab ila Allahi më stataat. Wa'lam annaka lan tataqarraba ilayhi bi shay'in huwa uhabbu ilayhi min kalamihi. I ka thon Khababi, shoki pejgamberit alayhi salatu wasallam, njeriu ka thon afroju ka Allahu me çka dush dhe sa të mundesh, pra vazhdo me u afru ka Allahu te bareke ve taala. Pasi ka thon dije se nuk afrohesh ka Zoti xhella xjalaluhu me diçka më të dashur tek ai se sa fjala e tij. Pra se thot dikush du më kon afër Zotit, du më kanë afrë Allahu të barë kjo e të ala. Me qka? I themi kry farzët. Sos i farzët? Që ti ka dhënë Allahu i gjelluarë. Pastaj, këtë që librit të ti. Sa e donë mas shumë ti. Ata e donë, Allahu e donë fjallën e vetë. Allahu e donë fjallën e vetë. Ju dini se Allahu e lafdronë vetë vetën. Allahu e lafdronë vetë vetën. Dhe e ka bojë lafdratën ndaj vetë vetës prej dikuj tjetër kibër. Allahu e lafdronë vetë vetën. Si që da shofmi në semërimi në kësot, në ligjerat të fjallë Alhamdulillah, Rabbil Alamin, edhe pëse zbesoj se kena me mërije, këtë mërime ati e shofmi, pëse Allah u ka thonë për veti, falenderimi të konë Allah, pra hajë për thotë për veti, për ilmin që ka e ka për vetë vetën, se ju se na nuk e dim sa është i madhë ajë, kër e ka ditaj se na sunithojnë a faleminderi që shduhet, që ka thonë, e ka lafdru vetën, dhe e ka qujtë lehul kibiria, ati i takon kibiriaja, të mbajturit më të madhë. Dhe e ka bo këtë sifat të vetë vetës, që ja, Allahu e lafdronë vetë vetën, nuk ja ka leju të tjerve. Pro ju e dini se na kur lafdronë vetë vetën, quët ose ka kibri, ose ka vetë pëlqimi. Të dijat, ka thamë pejgamberi alayhi salatu wassalam, pengoj në hymin e xhennet. Pra janë problematike. Nësa Allahu e lafdronë vetë vetën, dhe Allahu në Kur'an e ka lafdru fjallën e vetë shumë. E ka lafdru fjallën e vetë. Dhe kjo argumenton sa i e do këta shumë. E donë Allahu gjellu ala. Dhe për nga mirë alejhi salatu selam ka të regu se për hafizin i si li lezon Kur'an shumë do t'i thuhet në gjennet iqra wa irtaqi, lezo dhe de dhe ngritu, lezo, pra kalo shkallë ma lartë në gjennet duke i lezu fjallën e kujt, fjallën Allahu gjellu ala, dhe eri kujt përfundoje hifzi. Kjo argumenton se Allahu gjellu ala e donë librën e tij tepër. Dhe Ibn Recep ka përmendur edhe një fjalë e cila ja vlen të përmendet. Thot kale ba'du l'arifin, thot kanë thonë disa njohës të Zotit Gjellu Ala, arif i thot ati cili e njef Allahun Subhanehu ve Teala dhe ka dije dhe ka ibadet. I kanë thonë disa njerëzve këta njohës të Allahu Gjellu Ala, a e donë Allahun të barëke ve Teala dhe a e sinon Allahun Gjellu Ala, ka thonë po. A ki për qëllim Allahun? Po. A jetën për Allahun? Po. Ka thonë, e tahfad kitab Allah, a e mësën përmenç librin e Zotit? Ka thonë, jo. Ka thonë, waghwatha billah. Ka thonë, Allahu në mbrojt. Apo, në mbroft Allahu, pra për i kësaj gjendje tane. Ka thonë, me qka këna që shtime Allahu? Me qka kënon ti?
dhe me çka i afrohesh atij. Pra libri i Allahut është ai i cili ti kënaqesh me ta e adhuron Allahun me ta. Por ka ndosh mi thon, s'ka rrugë tjetër ka Allahu. Nuk shkohet ndryshe, por vetëm se nëpërmjet kelamit, fjalës së tij subhanahu wa taala. Kemi mbërt tek Bismillahirrahmanirrahim. Dhe përmendëm se bi Bismillah e ka për qëllim estainu billah, kërkojmë mbrojtje me Allahun te bareke ve teala, apo ndihmohem me Allahun xhella xjalaluhu dhe sifatat e tij që ta kryej një punë. Ndihmohem me Allahun xhella wala. Dhe përmendëm diçka rreth bejes edhe rreth ismit, Përmendëm se fjala ism është e martë, disa prej dietarëve kanë thënë sumu i lartë, pra njeriu me emër ngritet apo dhe njeriu ka dëshirë me i thanë o filan, me emërin e tina. Dhe disa të tjerë djetarë kanë thanë se emri ism, pra fjala ism, e ka prej ardhën prej sime, prej shenjës, pra njerëzit dalohen me emrat e tyre. Emrat janë alamet në përmit të cilave ata dalohen. Nëse thotë dikush, pse kanë hi djetarët me ndo kaq fellë këtë sende, bi, ism, edhe e kanë shtjellu Kur'anin fjalë për fjale. Dhe në fund, pas e kanë shqelu fjallë për fjale, e kanë morë pastaj si gjumle, si një tërsi, si një grumbull, dhe e kanë shiju pastaj. Këta e kanë sjellë djetarë një shembull për ta kuptue pse duhet kështu të fësiri mu ju qasë që të fësirit në këtë formë. Sikur ingjineri, apo i cili është khabir, është i njohur, apo është njohës i mirë i ushqimeve. Ai ingjineri, kur dënë me vlerësu një projekt, një ndërtim, një krim të ri, a i nuk e këshirë vetëm bukurinë e jashtme. Po i këshirë detalët e gjdo pjesë e përbërse të një ndërtim të rije, të një ndërtimi. Dhe e shikon mënyrën se si janë lidhë njëna me tjetërën, dhe fuqin e tyre, pastaj në fund thotë kjo është e bukur ose jo. Apo, dietarë disa të tjerë kanë thonë, detalizimin e tefsirë, është sikur çështja e ushqimit. Kur i morën ata njohësit, mi thanë, a është ky ushqim i mirë apo jo? Çka thonë? Është kusht mi ditë këto lloje të ushqimeve një nga një. Me ditë ta çka ka. Mirë, po për të qenë i mirë ushqimi, ai nuk duhet me vërejt dallim të një pjese të ushqimit e cila mbizotron në ta. Apo, ushqimet e ndryshme, ata janë grumbullin një shumë elementeve. Kur është i mirë ushqimi, çka? Nuk duhet me pas shije të veçantë njëna prej tyre. 10 pjesë janë përzi edhe e kanë bën një gjell. Kjo gjella për të qenë e mirë, nuk duhet me dominue hudra, as qepa, as specat, as zarzavate të ndryshme. Po duhet më gjen një tërsi e cila njeriu kur e shijon ata nuk vëren dallime, po e shijon kështu komplet. Po kush e bën këtë? Ai cili di detajet e asajna dhe din mi shijue. Kështu janë mufesirat. Mufesirat din me të dalue be, ism, Allah, ilah, rahman, pringaj, zir, faul, fa'il, i ndajnë sendet dhe në fund e morin këtë tërsi, këtë fjali dhe hinë flasin për kështu si tërsi. Bismillahirrahmanirrahim. Andaj nuk kuptohet Kur'ani pa undal kështu. Andaj ne dhe ndalmi me lejnë Allahu gjelluala sa të kena mundësi në këto mesejle. Sa i përket të ismi, këtu vlen me cek një meselet sën une e filova në ligjeratën e kaluar, mirë po nuk është qëllova shumë nga se koha ishte ngusht. E i Qayyim al-Jawziyji në librën e ti Bedai ul-Fawaid, një librë e cila është prej librave që shë ka titullin ashtu, margaritar të dobive, jo libra është një tjetër librë Fawaid, dobit, ajo është tjetër, kjo është tjetër, kjo është katër vëllime, Bedai ul-Fawaid, me ajnë në fund. Këta e ka shkrujt hoxha si rezime e kret livrave të ti. Dhe ka hi në detalet të quditshme. Dhe atë e ka përmen këtë meselën që ka na e përmendëm. Se emri nuk është vet i emërtuari. E sjellmi prapa të shembull të cilat i sjellëm për ta ditë çka po flasim. Fjala laps nuk është vet lapsi. Fjala libër nuk është vet libri. Fjala tavolin nuk është vetë tavolina. Pra fjala tavolin nuk është tavolina.
Tavolina është ndame prej emrit, pro emri argumenton për tavolinën. Lapsi, laps, kjo shpreja, toni, shkronjat, edhe nëse shkruan edhe nëse thuan, janë të ndame prej këtij lapsi. Po unë edhe nëse nuk e quaj laps, kjo ekziston. Pra edhe nëse nuk e emërtojmë, kjo ekziston. Pse? Se është i ndarë prej emrit. Është mesela ata kush don me e xhet këtë mesele, kush don me hije mbahth këtë mesele, studim i thojnë helil ism ainul musamma. A është ismi vet e emërtuari? Kjo mesele ka kalind, kalind prej të zilit, këta e kanë shtjellu këtë temë. Këta e kanë shtjellu këtë temë. Kujt i kujtohet për ligjëratave ku kemi fol për ata se Kur'ani nuk është i krijuar, kjo mesele atje kthehet. Pra, kur ti thu Allah, Aziz, Ghafur, Alim, këto emra të Zotit Gjellu Ala, nuk janë vetë Allahum, po këto emra aludojnë për Allahum. Këto emra aludojnë për Allahum të bareke vë të ala. Pra, qenja Zotit Gjellu Gjellu është ndarë nga emri. Emri është aludus për ta, tregues për ta, sharon dishka për ta. Mos thim detalën nga sa dikujna i do këtë tepër e fështirë, mirë po mufesirat e kanë përmend, edhe Ibn Kathiri në Muqaddime e ka përmend këtë mesele, helil ism ainul musamma. Pse e kanë përmend? Se disa mu'tezili kanë hidh llogav dhe kanë hidh telasheve me disa ajete të Zotit Xhelel Xhelalu. Me disa ajete të Zotit Te Bareke ve Teala, e na do ta përmendim Ibn Qayyim al-Jauziye se si ka vënë demand kësaj mesele, duke u ndihmuar Ibn Qayyim me fjalët e Hoxhës vet, Sheikhul Islam Ibn Taymija, ku Allahu Jelle Jalaluhu në Kur'an ka pru disa ajete kështu. Ka thonë, sebbih isme Rabbik. Sebbih isme Rabbik. Vedhkur isme Rabbik. Allahu Jelle Jalaluhu në Kur'an ka sila ajete, madhroje dhe bani tesbih, pra shprehi madhri, emrit të Zotit. Emrit ism, emrit të Zotit. Dhe të zilit e kanë morë këtë mesele dhe kanë thanë, ha, që Allahu s'po thot, nuk po thot madhroje Zotin, po po thot madhroje emrin e ti, ism, se bihisme rabbike l'a'la, surë l'a'la. Dhe kanë morë këtë ajet si argumentus për ata se emri është veti emërtuari dhe kanë i luga. Dhe kanë i luga. Dhe në këto mesele që kanë i këto, mohohet hakikati Allahu të bareke vë të ala. Andaj ato kanë thonë se Kur'ani është i krijuar. Kjo ja ka qitë këtë mesejle. Se Allahu thonë, nuk ka thonë Kur'an madhroje Zotin, po ka thonë madhroje emrin e ti. Emrin e ti. Qa më argumenton se emri është vetë Allahu. Te alë Allah. Allahu është i madhë për i kësaj. Allahu është i madhë për i kësaj. Tha të Ibn Qayyim El Gjauzije në Bedail Fawaid, vëllimi parë, faqen 27, thëtë vë abbar ali shejkhuna Ebul Abbas ibn Tejmije, qaddes Allahu ruhahu an hadhe l-ma'na. Thëtë Ibn Qayyim, ka kalzu mu hoxha jem, shejkhul Islam Ebul Abbas ibn Tejmije, për këtë mesele, për këtë mesele. Dhe Ibn Tejmije në këtë mesele, ka folë në libën e ti të fësir, që ka ju ka përzi shumë ulemave. Para më nda, kjo mesele ju ka përzi shumë ulemave. Pra janë ulemave ju ka përzi. Dhe shejkhul Islam Ebul Tejmije, ju ka po demant. Pse se këtu kanë hillugave, kanë hije qërsokak. Thot, më ka të regu muhe, Shekhu l-Islam, Ibn Tejmije, Allah e më shërof dhe ndryqof shpirtin e tina, për këtë mesele. Bi ibaratin latife, me një shpreje të hol, u e gjize të shkurt, fekale, dhe tha, el ma'na sebbih, natikan, bismi rabbike, mutekellimen bih. Ka thonë, kuptimi ajetit është kështu. Pra kuptimi ajetit sebbih isme rabbik el a'la, sebbih bismi rabbik, madhroje dhe bani të sbi ismit të ti, ismit të ti, emrit të ti. E tash kur thoje dikush, për me shtjelu ma shumë, kur thoje dikush, ti kanë adhuron, a emrin e Allahu të Allahu, që ka i thu? Shlejot mi thonë emrin e Allahu, a jam të adhuru Allahu. Pra ti nuk adhuron emrin e Zotit, pa adhuron Zotin, Gjelle Gjelaluhu. Kjo është meselja. Se ti ta'bud Allah, la ta'bud ism Allah, nuk adhuron emrin e Allahut. Atër qysh kuptohen këta ajete që ka thojnë, madhroje dhe bani të spi, pra adhuroje emrin e Zotit, qysh kuptohet, thot Ibn Tejmija ka thonë, pra kuptimi është, sebbih natikan, ban të spi, duke e shpreh,
emrin e Zotit tënd duke e përmend emrin e ti. Pra ti kanë në madhru Zotin, qysh duke e përmend emrin e ti. E madhron Zotin duke e përmend emrin e ti. Wa kedha, kështu është edhe ajeti tjetër, sebbih isme rabbik, el ma'na sebbih rabbik e dhekiran isme hu. Thot përmende, apo madhroje Zotin tënd duke e përmend emrin e ti. Kjo është ajeti i cili e ka qartësuar Sheikhul Islam Ibn Taymija se është për qëllim madhroje Zotin tënd duke ja përmend emrin e tij. Thotë Ibn Qayyim më vonë se këta e ka sharuar më mirë se Ibn Taymija pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Se kjo ajet, a e dini se ka zbrit për të falë namaz, pra në ruku dhe në sejdë për të madhruar Zotin xhallahu ala, për të thënë subhana rabbil azim, subhana rabbil a'la. Thotë Ibn Qayyim, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka zbatuar këtë ajet, e ka zbatuar. Zbatimi i tij argumenton për kuptimin e ajetit. Kur ka zbrit kjo ajet, çish e ka praktikuar pejgamberi sallam? Në ruku çish ka thon? Subhana rabbil azim. Subhana rabbi. Subhana rabbi. Në sejdë ka thon subhana rabbil a'la. Pra kuptimin çish e ka kuptuar pejgamberi sallam këtë ajet i madh i pastër është Zoti im, i madhruar. Ja ka përmend në fund emrin. Edhe një herë. Subhana, i madh, është Rabbi, Zoti jam. Pastaj, El A'la, i madhi. Pra e ka zbatu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na zbatu në namaz, apo? Thojna subhana Rabbi el Adhim, subhana Rabbi el A'la, dhe me nave dikush thot, e madhroni Zotin, e madhroni emrin e ti, që ka i thojna? E madhrona Zotin duke e përmend emrin e ti. Edhe të se disa djetarë, do t'i ceki, se kanë thanë Allahu Gjellu Ala tek emri ti është aq aludues për qenjen e vetme të ti sa që kur përmendet emri Allah nuk shkon mendja vetëm se tek Zoti Gjellu Ala. Për shembull, për ta qartësu, këtu janë, për shembull, po e zojmë në xhami 4 Muhammeda, 5 Abdullaha dhe 10 Hasana. Kur dikush për ju e thot, o Hasan, o Abdullah, o Muhammed, realisht duhet me të shku menja të 10, të 5, të 4, apo? Dhe duhesh me pas alamet për medaluta, shkanit e thirë. Nuk argumenton për qenjët caktume dërsa të vishme së sharime tjera. Me thonë, o ti filan, ti jam dhe të thirë. O ti i gjati 2 metre e kështu me radhë, o ti 20 vjeqarë. Pra nëse janë njani 20, 30, 40, 50, edhe e kanë tutë katër temin Abdullah, dush me pru detalizime për me ditë cëllin Abdullah e të thirë. Mirë, djetarë thonë, kur thush Allah, ku të shkon menja? A mundet me të shku menja dikën qëtër? Absurd ashtë. Shkon vetëm tek Zoti Gjellu Ala. Pra është bo emri ti, aq argumentuës për qenjën e ti, sa që ka thënë Allahu Gjellu Ala, sebbih isme rabbik, madhroje emrin e Zotit tanë, sepse kur ta përmen që emrin e Zotit tanë, ti vetëm nuk le me kuptu vetëm se ata te bareke wa taala. Andaj ka thënë Allahu Gjellu Ala në surën Mërjem, hel ta'lamu lehu semije, aja di dikujna emrin shka e kasit Allahot, edhe A e di dikan në ftyrë tokës dhe ftyrë qiellit dhe ftyrë kudo koftë, në çdo univers. A e di dikan që quhet Allah, te bareke ve teala? Nuk ekziston. Dhe kjo argumenton për madhrinë e këtij emri të Allahu subhanahu ve teala. Andaj disa dietar kanë anuë se emri më i madh i Allahu xhallahu ala, të sin ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lut Allahu xhallahu ala me emrin e tij më të madh, nuk i refuzohet lutja. Disa kanë shkuar se emri më i madh është Allahu, dhe ta qartësojmë pse kanë shku në këtë mendim, edhe pse ka mendime të tjera. Pra, sebbih isme rabbik, madhroje emrin e Zotit tantë, na nuk e kuptojna madhrimin e emrit, po e kuptojna madhrimin e Zotit, qenjës e ti gjellë gjellë hu, në përmjet madhrimit të emrave të ti. Në përmjet madhrimit të emrave të ti. Qështja vjen tjetra bismi kjo usos. Nëse thot dikush, hoxha, tre ligjërata për bismi, beso nëse him tefsir, dhe i mormi tefsirët e ulemave, duke fillu nga Ibn Gjeriri, dhe Imam Bakawiju, dhe Ibn Kethiri, dhe djetarët të tjerë, Ebul Hajjan, El Endelusi, edhe djetarët shumë të mufesirave, të shumë, Shejkhul Islam Ibn Tejmije, Ibn Qayyim El Gjauzije, du t'ishmi ndalë me cëta bë,
edhe ism bismi dikun 30-40 ligjërata muhtasaran për mbledhje. Për mbledhje. Për shkak të shumë shumë thallë që kanë hyrë në këtë meselë. Po kjo mjafton, kjo është shkurt. Mos mendoni se kjo domethën ka hyrë thallë, jo, kjo është si përfaqësore. Kjo ka shërbes ajo lëvozhga. Me himrena është Ajebul Ujaib, dietarët kanë jetuar me këtë libër që jetojnë ana me ato lakmi të kësaj bote. Qysh mendojnë ana domethën për disa çështje për ditë, dietarët vetëm këtë meselë e kanë pas, vetëm me nxjerr diçka prej Kur'anit Allahu te bareke ve teala. Shkojmë tek emri Allah. Bismillah Allah. Dietarët kanë polemizuar rëth emrit Allah subhanahu wa ta'ala, se ki emr është mushtak, është gjemit. Qa është mushtak edhe qka është gjemit? Mushtak është do me thonë ka ndërtim, ka prej ardhje, ka prej ardhje, që e quajnë këta gjuhësort etimologi, etimologi historiku i këti emrit. Ku e ka bazën? Ku e ka bazën? Për shemë Muhammed është e mra prej hamd. Muhammed Hamd, Hamide, Juhammed, edhe ka dalë Muhammed, që do me thonë se dikush e lafdron ata, edhe ajo është i lafdruari, ajo është i lafdruari. Pra ka prej ardhje emri, Abdullah, Abd, Rob, i Allah, të avdruës, i Allah, e kështë me rab. Pra gjdo send ka prej ardhjën e ti, quët në gjuhën arabe ishtiqaq, ishtiqaq është prej shakka, e ka këput prej diqka, sikur që në sahihun e Bukharit, në sahihin e Muslimit, ku ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ka thonë Allahu te bareke ve teala, ishtaqaqtu lirrahimi min ismi. Dhe kjo është argumentuese dhe e prerë se emrat e Allahut kanë ishtiqaq, kanë prej ardhje. Mirë po këtu duhet mos më ushkon më një prej ardhje se dikun do një landësh mor kjo, jo. Por prej ardhje kanë ndërlidhshmëri njëra me tjetrën. Qysh do të asharojnë se emri Allah prej ka është morë, do të kuptoni se qka do me thonë këtë rast etimologjia e emrave të Allahu Gjellu Ala. Pejgamberi alayhi salatu wasallam hadithin Bukhari ka thonë Allahu Gjellu Ala, mitrës së nanës ja kum dhirë emrin prej emrit tem. A, mitrë në gjuhën arabe si quhet? Rahim. Pra vendi ku e na kriju na, vendi ku kena qëndru në barkën në nanave tona, vendi ku është vendos fara, për të kriju ti dhe për të zhvillue, quhet në gjuhën arabe Rahim. Rahim. Dhe në Kur'an është e përmendur, në hadithe shumë ta. Rahim, a e shifni, ra, ha, mim. E në prej një të të shkronjave është Rahman, Rahim, dhur Rahme. E Allahu Gjellewala thot, ja ku më djerë emrin mitrës, na e qujmë mitrë, ajo është Rahim, prej emrit tem. Pra Allahu Gjellewala ka më shiru mitrën. Ibn Qayimi ka libër të veçantë për këtë se rahmeti Allahut mitër, rahmeti Allahu xhallahu ala në mitër. Pra me këtë hadith e pohojna ishtiqakin, etimologjinë. Mos vjen dikush me thon etimologji nuk kanë këtë emër nga se dihet se Sibawayhi, njëri prej dietarëve të mëdhej të gjuhës arabe ngati, që kanë thënë Ebul Arabije, baba i arabishtës, ka shkuar në një prej dy mendimeve se emri Allah është emër jamid. Ska prej ardhje. Kështu është. Jedullu ala dhatin alijetin argumenton dhe aludon për një qenje madhështore e cila është fillimi i pa fillim Gjellu ala, ka thonë dhe ska prej ardhje etimologjike. Ibn Qayyim el-Jauziyje thot, unë nuk besoj se këta e ka thonë si Sibawayhi, edhe nësa e ka thonë është e refuzume. Nuk pranohet. Pra emri Allahut, Allah ka etimologji, ka prej ardhje. Allahu te bareke ve teala e ka përmen emrën e ti Allah shumë në Kur'an. E ka përmen shumë në Kur'an. Dhe e ka vequ këtë emrë. Emrën Allah. E ka vequ Allah subhanahu wa ta'ala këtë emrë. Dhe emri Allah janë pajtu të gjithë djetarë. Sikur ata shka thënë ka etimologi dhe ata shka s'ka. Se emri Allah është emri të i cili përkacohen këtë sifatët tjera. Nuk lejohet me thonë Allah është sifat e emrit Rahman. Nuk lejohet me thanë Allah është sifat i Ghafurit. Nuk lejohet kështu me thanë. Nuk lejohet me thanë Allah sife lil Aziz. Nuk lejohet me thanë Allah sifat i Azizit, që është emri Allahu Gjellu Ala. Po çka thuhet, jam pajtu, kjo me i gjmanë në djetarëve, se thuhet Aziz
sifatun lillah, aziz, sifati Allahut, alim, sifati Allahut, ghafur, sifati Allahut, rahman, këtu do të ta shohmi, edhe pse është sifati Allahut, rahim, sifati Allahu xhella wala, pra emri Allah është emër i përvetshëm i Allahu xhella wala, argumenton për qenjen e tij absolute, te bareke, wa taala. Dhe gjithashtu, emri Allah është emër të cilin refuzojnë dijanatët dhe fet e devijuara ta quajnë emrin me emrin Allah. Andaj krishterët refuzojnë me thënë Allah. Kjo argumenton për dalalin e tyre. Jehudët me ikhtilafin e tyre çka e kanë, disa e quajnë. Andaj Allahu xhaka më ja'rifunahu, ata e njohin. E kështu me radhë. Pra emri Allah është emri përveçëm i Allahu subhanahu wa taala. Ibn Qayyim el-Jauziyja e kanë ndihmu mendimin dhe Ibn Kathiri dhe Ibn Taymi, Allah e më shërof, dhe shumë për djetarve të muslimanve, se emri Allahu Gjellu Ala është me prej ardhje nga sifati. Me prej ardhje nga sifati. Dhe kanë janë hire në polemikat të shumëta, kanë polemizue dikon në 7 mendime se prej nga është marë emri Allah. Pra kjo mesejle shumë e randë. Kjo është mesele shumë e randë dhe shumë e rëndësishme. Dheri sa Ibn Qayyim el-Jauziyja, shikosh ka thot, wa hadhihi al-fa'ida tusawi rihlatun lakin limen ya'rifu qadraha. Në librin Bedail Fawaid, shka thot, thot këto fawaid, këto dobi që ka picek mina, në rrëth emrit Allahut, rrëth ismit Allahut, thot këto janë barabar me shku me deve me imor këto dobi. Por ja vlenë që to dobi, shka i ka përmeni Ibn Qayyimi dhe djetartë, me shku me udhtue për mi gjetë këto. Ka thonë, lakin li me ja'rifu qadraha. Mirë, për ata shka e di qadrin. Për ata shka e di qadrin. Vlerën këtëre mesera, falhamdulillahi l-mennan bi fadlihi, wa nes'aluhu të mama ni'metihi, pasaj e fladit vetë vetën se, shumë i sa njëzë nuk ja din vlerën. Shumë i sa njëzë nuk ja din vlerën. Muslimat mi vetë, emri Allah, me dalë në rrugë, mi thonë, gjdo muslimonit, po dhe të zumbe, emri Allah, qka do me thonë vetë vetën e vetë? Ha? A trullavët? A hutohet? Hutohet? Me bo një sondaj. Tregomi zbërthimet e emrit Allah, për nga rjedhë. Kë argumenton se gjehlit e na është shumë i madhë. A këtë du të më kanë të kundër të. Dhe sahabët i kanë ditë të mesejle fellë. Dhe sahabët i kanë ditë të mesejle te për me zbërthimet madhe. Por çka? Se e kanë lezu shumë fjallën Allahu Gjelluala. Shumë e kanë lezu. Te për. Dhe të ato e kanë asli usuleve, baza e bazamenteve, fjallë a Zotë Gjellu. Fjallë Allahu Subhanehu wa Teala. Andaj djetartë e kanë ndihmue, këta djetartë të cëtë i ceka, mendimin se fjala Allahu Gjellewala, apo emri ti, Allah, është mushtak. Pas e kanë polemizu. Nga Ibni Abbasi, ka arë se ilah është sifati nga i cili është marë emri Allah. Do me thonja e parë. Unë i do t'i ceki shkurt, që t'kallojmë të Rahmani, edhe të emri Ar-Rahim, nga se kemi përmenjë në ligjerat, mirë po sa për dobi. Emri Allah e para prej domethënieve e të cilën ndihmon shumica dërmuese që kanë shkuar në se ka etimologjik emër se është i marr prej emrit Ilah. Që domethën i adhuruar. Që domethën ilahatan i adhuruar. Pra emri Allah, pse është quajt Allah? Se ai i ka sifatet, atributet, cilësitë, të cilat e veçojnë për qenë i adhuruar. Për qenë i adhuruar. Të cilat sifate nuk i ka kur kush për ta morë këtë emër. A kuptu? A i ka disa cilësi, gjelle gjelelu, madhështore, të pak kufishme, që shdo të cekni, se prej fjarës ilah, është sa i ka sifate pak kufi. Dhe shikon në veç kur thuhet pak kufi, bilani haje, pa hudude, trullavësh. Që shdo të shofme se një prej emrave ilah, është prej uleh, kur trullavësh. Se emri Allah edhe të trullav, e emri Allah të trullos, të habit, qësh mund është ti me paramendu se Allahu Gjella s'ka pas kur fillim? Qësh mund është me paramendu? Nëse ndalësh dhe mendo, se si është pa fillim shmëria, dush mu blokue, qka dush me thanë, subhanallah, Allah është i mafë. Pse? Se ti e i kufizumë, ti i kufizum, ti nuk shem as dhejrë shako. E do me pa kufishmëri në Allahu te bareke ve teala. Ti nuk shem për masë shka kije. Ha? Me thonë dikush shka kije për masë. Du të me thonë dikush, e, kujdes se për masë atë të arë një mizë. Ti mizën për masë tuk e shef.
E pa kufishmëria Allahu Xhela është gajru mudraket e pakapshme për neve. Andaj për emrin e Allahu Xhelaluala, Allah kuptimeve, sifateve çka i është nxjerr kë emër është Ilah, i adhuruar, i adhuruar. Për këtë arsye, për shkak se nuk ekziston dikush çka i ka këto sifate, për të adhuru, Allahu e ka bë barazimin me Allahu në një sifat për sifateve të tij shirk. Dhe se fal ata. Nuk e fal Allahu te bareke ve teala. Dhe për dobive që i ka përmej më kajim e lëgjëzije, ku ka thonë, la te gjidu fil Kur'an il Kerim, dhikran lismi la, gjellu ala, illa ve kablehu dhekra e faalehu gjellu ala. Thot i më kajimi, nuk gjenë Kur'an, ku Allah e përmejn emrën e ti Allah, subhanahu wa ta'ala. Vetëm se gjenë për para emrët veprat e ti, sifatët e ti, që ka bon. Pra, me një kuptim, para se me thonë Allahu diçka ban, a i ka bon, te bareke ve teala. Për këta është ilah. Pra, kur thoi Allahu falu, dhe sa ka arte urdhri, falu, që ka ndodhë me tije? Me milion animetit ka ndodhë tije, pas tajt ka ardhë, falu. Ka ardhë falu. Dhe do të shofëmi se urdhri, që do të shofëmi se lidhja ndërlidhshmëria mes Allah dhe Rahman e pandame dhe Rahim, edhe urdhi kur ka ardhë e qimu salate, me gjithë sa Allahu ka bo për ti shumë, edhe kur të ka zrit në shëqërimin me emrin me rahmet, të ka zrit me rahmet. Pra, falu që ka që ka që munësh, edhe kjo është rahmet për ti. Leje që është pak, leje që ti suni del haku ish Allahut, po ka thonë me që këtë pak që përblej shumë. Ajo që ka dush me kuptu ti është se Allahu, para se me përmen emrën e ti Allah, dhe para se me thonë ti se unë e meritoj të adhurohem, a i ka bo për tije. Ka bo për tije. E para prej të bomëve, qka është? Allahu khalaqas samawati wal ardha. Ja, e para. A i ka kriju qijet dhe tokën. A i ka kriju tije. A i ka kriju gjdo sanë qka ti e kije. Dhe më thonë, a i ka kriju qijelin, e ka kriju tokën. Ka kriju tije mrena kësaj. Dhe ka kriju në tije shumë sene. O fi e mfusikum. Fi, mrena juve, ka shumë sene qka unë i ku vendos. Apo, prej syve dhe veshve dhe aklit dhe mendjes dhe shikimit dhe dëgjimit dhe ajo mënyra për të shiju sendet. Këtë këto, kush i ka vendos të ti? Allahu. Fuqien, kush të ka dhonë? Allahu. Pra, a i të ka dhonë, shumë të ka dhonë. Deri sa Allahu ka thonë, nëse i numromi, unë i shëjë këmë dhonë, një së një dilin qësh. Masit i ka dhonë këtë këto të ka thonë, e kimu salat, fale namazin. Pra, kjo argumenton se veç a i ka drejt me dhonë urdhër, së është ilah. Dhe këtu e shefti se ligjet e huaja janë kufër. Ligjet e huaja janë kufër. Pse? Sa ata s'kan bo kur gjo për të thonë bani. Ata nuk kanë bo asë një send, asë kanë kriju diçka, e asë të kanë dhonë ti diçka që në fund me thonë, na vendosna për ti. Jo, Allahu për shtaj ka përmen. Nuk e ka përmen emrën e ti, vetëm se para ti ka përmen argumente që argumentojnë sa ajo është ilah, Allahu te bareke ve teala. Andaj në surën El Beqara, Ibn Kathiri e ka përmen sa Allahu Gjellu Ala, e ka përmen nimetin më të madhë dhe aftësin e ti, kudretin e ti absolut, pasaj ka thonë, ja e juhën nësë, u abudu rabbekum. O ju njërës, adhërone, zotin e juve. Pse? Elledhi khalakakum, se aju ka kriju juve. Aj, i vetëm. Elledhi, këthejet vështë Allah, i cili ju ka kriju juve. Po, pse meritoj ka i mu qeni adhëruar, dhe pse e ka i mërën Allah, se i ka sifatët që ka e bojnë ata Allah. Kjo me sejle parë. E dita, a ka qenë i cili meriton të adhëruat, mas i genë shfaq adhërusit, apo para se mu shfaq? Dijet. El awel, Allahu është vetvetiju i madhrushëm, vetvetiju në qenjën e ti, dhe sifatët e ti, është meritor për të adhuru, para se me egzistu e adhurusit. Para se me egzistu me laqë, para se me kriju, qka do që ka kriju, që e madhronë Zotin e Gjellewala, a i ka qenë meritus për këtë adhurim. Dhe Musa alayhi salatu wassalam njef Allahu Xhellahu ala mir. Dhe është pejgamberi ulul azm. Dhe Allahu na ka thënë njohurinë e tij për Zotin Xhellahu ala në surën Ibrahim. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Shikon njohuria pejgamberit. Kjo argumenton.
Kjo mesela. Musa a.s. i ka thonë popullit të ti, nëse ju edhe kërejt që ka egzistojnë në tokë, e mohojnë Allahu në gjellë vala, ha, qëfar rezultat i ka? Fe inë Allah e gani, Allahu s'ka nevojë. Nuk i interesan Allahu në gjellë vala. Pra Allahu në vetë vetën e ti meriton të adhurohet, edhe nëse nuk e adhurojnë adhurusit. Andaj në fjallën la ilaha illallah, që kena thonë, a i cili meriton të adhurohet, edhe pse shumica se adhurojnë. A i meriton të adhurohet, ama shumica nuk e adhurojnë. Shumica adhurojnë epshet e të tëre, e dy se epshet ti nuk meriton të adhurohet. Andaj Musa a.s. ju ka thonë, ju o bënë Israel, edhe krejt që ka egzistojnë tokë, fillim e mbarim, si të mohoni Allahun, pa u elgani, a i nuk ka nevoj. Hamid, e ka cekë si fatin tjetër më njëherë, ka thonë, da ishtë i lavdruar, i madhë vetë vetiju. I madhë vetë vetiju, subhanahu wa ta'ala. Pra këtë jenë prej emrave, kuptimit të sifateve të Allahu Gjelle wa ala. Disa të tjerë, thotim një këthiri, kanë thonë, se ilah, apo emri Allah, është i martë prej emrit walihe. Walihe e ka për qëllim të hajjar, është hutue. Pra njëri ju hutohet në madhrinë e Zotit Gjelle wa ala. Njëri ju, kur ti kujton sifatet e Allahut te bareke ve teala. Shikone, njeriu vetë kur e kujton emrin e Allahut Alim, i dijshëm. I dijshëm. Çka i dijshëm? Çka i dijshëm? I dijshëm pa kufi. Para se më ndodh sendet, edhe derisa janë të ndodh, edhe derisa janë të ndodh, çako të bëjë me këta derisa janë të ndodh dhe përfundimin e të tyre. Pa hudut kjo, kjo pa hudut, pa kufi. A e kapti këtë? A e kap, qysh mund është me paramendu e këta? Së mund është me paramendu. Andaj thue, subhana rabbi al-a'la, i madhësh Allahu Gjellu A'la. Andaj një prej kuptimit të fjales Allah, e cila është e marrë prej fjales ilah, e në kuptimit të tëre mrena është të hajjar, habitësh, mahnitësh. Andaj ka thënë Allahu Gjellu A'la, la tu dërikuhu l-ebësar, ata se kapin shikimet. Në shumica ateistave, ku e kam problemin? Erin Allah e gjehra. Ka thënë Allahin haptaz. Allah ka thënë, la të udriku e lepsar. Se kapin ata shikimet. Nuk e kapin shikimet. Ve hua, ju drik e lepsar. A i kap këtë shikimet. Këtë rullav. Kur kush së në shef ata, a i krejt i shef dhe si mungon kur gjo. Kjo është mahnitse dhe të rullav është. Kjo është i diti kuptim. Thot Ibn Kathiri, ve kile min elihet, elihtu ila fulan, e i sekentu i lej. Dhe kuptimi trejt i fjallës ilah, e që është bërë fjallë Allah, emri Gjellewala, që li cilësot me ta, qenja ti absolute, se i thuët, e lehtu ila fulan, se këntu i lej. Dhe më thonë, e bona ilah dikan, kur cilësot është aj. Dhe kjo ka brena kuptimit të emrit Allah, pse, sa Allahu Gjellewala ka thonë, e la bi dhikri Allahi, të të me innu l'kulub, me përmendjën Allahu cilësohën zemrat. A qetësohen zemrat në një prej tefsirave që ka ardhë, se qetësimi i zemrës nën kupton qetësimin e komplet qenjes së njeriu. Apo, se kur njeriu ka frikë, frika e tij nuk është në dorë, as në krye, as në trup, ku është frika e tij në zemër? Kur e ka zemrën rahat, këtë rahat është. Nëse friksohet zemra, gjurmët e frikës së zemrës shfaqen në sy, në dorë, në nis mudrit. Pse? Se nuk i është qetësu zemra. Prej kuptimeve të emrit Allah është muqetsu të aj. Pra njëriju kur thotë Subhanallah, Subhan Rabbi al-A'la, Alhamdulillah, qka? Qetsohet. Qetsohet. Andaj të i gjenë se njerëzit mësë shumë diçka e përmenë në Allahot janë të qetë. Janë të qetë. Dhe kështu duhet më konë besimdarin. Dhe pejgamberi sa sëmë pricitësive të ti, prej hulukit të ti, prej sifatit të ti ka qenë, njëri dhu sekine. Ha? Në livrin Shema'ilun Nebawije të Imam Tirmidhijut, se ka thani Imam Tirmidhiu se prej sifatove të pejgamberit alayhi salatu wasallam ka qenë njëri i qetë. S'ka qenë i gutshëm. Këta ku e ka fitu këta? Duke përmend Allahu xhallahu ala shum. Kjo është prej kuptimeve. Prej kuptimeve të tjera është elihe aula. Prej kuptimeve të ilah është kur dikush dashurohet pa kufi ndaj dikujt. Dashurohet pa kufi ndaj dikujt. Aula fulan ila fulan, pra njeriu në këtë kuptimin se dashurohet, njeriu dashurohet në Allahun xhallahu ala. Dhe këtu Ibn Qayyim el-Juzeyy ka hyrë në librat e tij thellë dhe ka sqaruar se vetëm Allahu duhet bi dhatihi. Vetëm Allahu duhet për shkak çënjes së tij. Të gjithë tjerë duhen për arad. Duhen për një sifat i cili është
zail. Për shembull, kur pyetet njeriu pse e don fëmijën e vet, se është i bukur, se i bën dobi, e kështu me radhë, se e zbukuron ata. Kur e pyet pse e don gruën tënde, për shkak se është e bukur, më jashtë të ftirën, nuk e do. Mos më apo çejfët, nuk e do. Pse i don miqt, pse ki sifat të përbashkët me ta? Ki sifat të përbashkët me ta. Mirë po, me heqin e këtyre sifateve, me heqin e këtyre ngjyrave që i kanë ata, heqet dashuria. Andaj ti e di se prindi e don fëmijën kur e ngon, kurse ngon, thotë kam dole. Pse? Se nuk e ka dash bidhet i hi, për qenjen e ti. Andaj, Ibn Qayyim në Raudatul Muhibbin, që ka thotë, ka për budallëve të çmendurve të cilat dashurohen bidhet i hi në gra dhe këto kalojnë në idhull. Ka janë kalon e idhull. Pra ka budallë të cilët dashurohen në shëmtume. Në shëmtume. Ti ka mundësi, ti të merohesh me shiku dyherë, aj e donë dhe gjithë shka banë për ta. Dhe se ishtë dhe i banë. Dhe hupët, kretë. Këta i takon vetëm Allahu Gjellu Ala. Pse? Sa i duhet për shkak qenjës së ti. Pra, shembull tjetër. Pasunikin, pse e dojnë njerëzit? Pse është i heshëm? Kush e do pasunikim sa është i heshëm? Me mujt nuk rri asnjë sekund me ta. Apo, mirë po për shkak lekut të tij. Kur s'ka lek, e dina kush i kon ti. Po derisa i ka pas lekun, zguxon më ia thon këtë fjalë. Pse? Se ka një arab, e ka një prezencë, e cila prezencë mungon dhe vjen, shkon dhe vjen, shkon dhe vjen, dhe për shkak ta e dojna. Allahu xhellahu ala. Pra pasuniki është i varfër për parë, apo? Shko thujdi pasunikit, beri që të parët ke qka i kije, e shef sa është pasunik. Nuk të ja, paj. Dëvraon për to. Vraon njës për parë, apo. Allahu, a është i pasur vedvetiju në qenjën e ti, a për diçka jashtë tina? Mësë me në pas kriju njeve Allahu, a i shkon i pasur? Mësë me pas kriju këtë qilë, a i shkon i pasur dhe i fort? Po. Sa e është bidheti i fort. Andajna Allahu, pse e dojna dhe pse adhërojna? Se në qenjën e ti, është i fort dhe i lavdushëm dhe i madhnushëm dhe se sifatet e tina janë ezelie pa fund. A këto tjertë, shkojnë e vinë. Këto tjertë, shkojnë e vinë. Andaj kanë thënë, e u la, dashurohet barzisht. Nëse lejot me përme këtë tërë. Vë kile, thotim në këthirë dhe është thënë, se elihe e i e gjarahu, mugjirë. Pra prej kuptimet të emrit Allah është e morë prej fjales elih tu, ila fulan e i e gjarahu, kur të mbronë dikush. Kur të mbrojnë dikush, që të mbrojtësin të jequnë ilah. Arabët e kanë qujtë mbrojtësin e vetë, ilah. Eleh tu ila fulan, elehen i fulan, më kam mbrojtë filani, kërkojnë mbrojtje për i filanit. Që të me thonë se Allah është mbrojtësi, garantusi, te bare kjo vëtë ala. Dhe kjo mas mirë të shifët, se njerëzit, kur janë në atë huti, në komoditetit, që ka jo ka thonë Allah u gjellu ala, ata harohen. Allah u këta e shfaq shpesh herë pas here me mungesën e shijut. Me sjellën e tërmeteve, me sjellën e vërzhimeve. Dhe njerëzit në këtë rast e kuptojnë se garantuesi absolut kush është? Jo këto që janë në tokë, po ashtu që është gjill. Edhe çka thojnë? Të gjithë me një fjalë çka thojnë? Vetëm Zoti tash e drejt këta. Apo? Tërmetin kush pa aftësi me ndalë tërmetin, ose pas dal Zoti xhellal xhelalu. Allahu te ba. Andaj ilah është Allahu Gjellewala, cilë është garantu si absolut, së të garanton ti kërkush për vetëse, Allahu të bareke, wa ta'ala. Thëdim në këthiri, wa qila min laha irtefa, dhe është thanë se prej kuptimeve të ilah, është mrej laha, që është kuptimin ngritët, ilartë. Dhe kjo është e qartë, që Allahu Gjellewala është ngritër dhe i madhë, dhe është thanë kuptimin e shtatë, laha jeluhu i dhe htegjebe. Dhe këtë këto komente ka përmendit duke thiri në librin e ti tefsiri Kur'anil Adhim, edhe e shtata për e kuptimeve është kur laha është mshef diqka, nuk është shfaq. Dhe Allahu Gjellewala ka këtë kuptim, sepse Allahu të barë kjo vëtale ka hijabin e ti, e ka perden e ti, mbulesën e ti, dhe ka thamë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, hijabu hu min nur, hijabi ti është prej nurit. Pra, paramdo, perdi Allahut është prej nurit. Dhe Allahu është prej nurit. Allahu është vetë nur, vetë drit, dhe perdi e ti është drit. Te bareke, vëtare, dhe shka thonë për nga meri s.a.s. Nëse e kishë largu Allahu këtë perdën, që kishë ndodhë? Hadithë sa i muslim, që kishë ndodhë? Le ahrakat, subuhatu, vajjihi,
ma intaha ilayhi basaru subhanahu wa ta'ala. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur Allahu ta largon perdën e tij. Perdën e largon. Do të kishte djeg fytyra dhe ndriçimi i fytyrës së tij ku përfundon shikimi i tij. Para mendo, Allahu më hek perdën e tij, a e di ku përfundon shikimi i Allahut? Gjithçka përfshin. S'ka diçka që mundet më ik, te marrë kjo vetan. E kish djeg të tërë. Andaj kjo është për kuptimeve laha se Allahu xhallahu ala është qenje absolute dhe është i mbuluar me perdën e madhërisë dhe krenarisë së lartë, andaj është quajtur Allah. Dhe ajo çka anojmë neve dhe ka anuar Sheikhul Islam Taymiyyah dhe Ibn Qayyim al-Jauziyja se këto kuptime nuk vijnë ndesh me emrin Ilah në kuptimin e Ibn Abbasit, ibad, ma'bud, sa ai është i cili meriton të adhurohet, sepse vetëm ai i cili ka çdo cilësi adhurohet. Te bareke wa taala. Andaj kjo është përmendur sa i përket emrit Allah në komentet e dietarëve normal. Natyrisht, muhtasaran edhe duke thonë neve se kjo është përmbledhje dhe në mundin tonë çka neve kemi munduar me sjell këtu, kush don më zgjaruaj kalibrat e tefsirit dhe i gjen ata tjerat kuptime. Tjetra është emri Ar-Rahman. Bismillahi tash vjen Ar-Rahman. Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Dhe Ar-Rahman është emër gjithashtu në të cilën kanë diskutuar dietarët se a është emër i përveçëm i Allahu xhallahu ala apo është emër i cili aludon për sifatën e tij sikur Rahim, që do ta shohmi. Ajo çka duhet me pas këtu parasysh se Allahu xhallahu xhelaluhu emrin Rahman e ka dallu në Kur'an. Dhe Ibn Qayyim al-Jauziyja e pohon dhe gjumhuri e ulemave e pohojnë, derisa disa djetarë kanë thonë, mos shiko kuptim tjetër. Edhe pse kuptimi është i ardhë. Pra, meselja është, a është Rahman që dallohet për Rahim, edhe Rahim dallohet për Rahman, apo janë një? Disa djetarë thonë një. Një kuptim e kanë, një emër. Është ndryshon trajta e formimit të emërit. Është ndërtu me fa'lan, edhe është ndërtu me fa'il. Mirë, po disa djetarë kanë thonë, leje këtë mendim, shka thotë se janë një, sikur që ishë Ibn Qayyim, se janë dy, ma dje në Kur'an janë të ndaluara, sikur për shembull, Rahman, Allahu ka thonë në Kur'an, ud'uhu, lutë në Allahun, ud'u Allahe, lutë në Allahun, au, ud'u Rahman, lutë në Allahun, apo lutë në Rahmanin, se një emër e ka vequë, Ar-Rahman. Dhe në Kur'an është vequ emri Rahim me të mëshiruarit, ndërsa emri Rahman për veti. A keni qartë? Allahu kërë e përmenë se dikan e ka mëshirue, e ka falë, e cek emrin Rahim. Dhe emrin Rahman e cek për qenjen e ti. Kjo e para. Allahu Gjellewala kërë e ka përmenë qëndrimin e ti mbi arsh, që ka thamë, Ar-Rahmanu alel arshi stewa, dhe s'ka thënë Ar-Rahim alel arshi stewa, për çka? Për të aludu dhe për të argumentu se Rahman është emër i përveçëm sikur Allah. Pra emër Rahman është emër i përveçëm i Allahu xhallahu ala në mendimin e shumicës e dietarëve, pasi që ka ardhur i veçantë në Kur'an. Pra kur thojë Allahu Rahman, e ka për qëllim qenjen e ti e cila cilësohet Rahman. Për ta kuptu ma thjesht. I thojmë dikujt, për që më ta kuptu, Rahman edhe Ghadban. Rahman është mëshirues. Në gjuhën Shqipe, dijet, sa shtë ashtu. Po për afrim. Se Rahman është shumë ma shumë se sa mëshirues. Po afrim. Dhe hidhrues në gjuhën Arabi thënjë Ghadban. Allah nuk ka emër Ghadban. As Kur'an, as Sunnet, Allah nuk e ka qëjtë vetën emërin Ghadban. As Ghadib. Pse? Sepse Ghadab është vepër e tij. Vepër e tij. Sigur për shembull. Njeriu e bën një vepër shpesh, e bën një vepër shpesh dhe përsërit ata. Dhe është vepër e mirë. Për shembull i thonë bujar. Po ki bujari a ndalet ndonjëherë? A ndal? Pengohet ndonjëherë si jep? Po. Mirë, po emrin e ka marr bujar. Pse? Sepse vazhdimësia puna e tij e shpesh është bujaria. Jep, i gjymert është. A e ndalë ndë njëherë, e ndalë. Tjetëri,
I thojmë i është njëri i mëshirëshëm, shpesh. Mëshiron, mëshiron, falë, mëshiron, tolerant, është i butë, e kështu me radhë. A nërvozohet në jarë? Nërvozohet. A ka dëshira i mëthirë, i nërvozum, apo jarë i mëshirëshëm? I mëshirëshëm. Kështu është Allahu Gjellu Ala. Allahu ka ku drejtin mu hidhruhe dhe hidhrohet, dhe ka ku drejtin mu dënuhe. Po asë kun nuk e ka qujtë vetën dënuhës. Asë kun nuk e ka qujtë vetën hidhruhës. A e dinim se? Se nuk dënon vazhdimisht. Nuk hidhrohet vazhdimisht. Po kur? Kur të ketë nevoj urësia e ti, e din. A qka banë vazhdimisht? Jarham, jarham, mëshiron. Andaj e ka qujtë vetë vetën Ar-Rahman. Ketebe Rabbukum ala nefsihi Ar-Rahman. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në Kur'an. Allahu ja ka shkrujt vetë vetës kanë. Hidrimin, jo. Dënimin, jo. Rahmetin. Që dhe me thënë, a i vazhdimisht falë dhe vazhdimisht është i mëshirëshëm. Qenje e ti është e mëshirëshme te bareke ve teala. Qenje e ti është e mëshirëshme. Andaj, djetarë kanë thënë se ardhja Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim në Kur'an, në fillimin e çdo sure, edhe pse na e shpjeguam se Bismillahirrahmanirrahim nuk është pjesë e surës, është pjesë e Kur'anit, nuk është pjesë asnjë sure, por është pjesë e Kur'anit. Po pse e ka veçuar Allahu xhalla xhalalu emrin Rahman el-Rahim? Pse Allahu xhalla nuk ka thënë për shembull Bismillahil Jabbaril Qawi? Pse nuk ka bërë çfarë? Pse s'ka thënë Bismillahil Ghafuril Alim? Po ka thonë Bismillahirrahmanirrahim në çdo sure. Në çdo sure. Për të argumentuar për një argumentim shumë të madh. Për të argumentuar për një argumentim shumë të madh. E para, se Allahu te bareke ve teala trajtimin e krijesave si Zot Allah e bën me sifatin e parë, më një herë trajtimin e parë e ka me rahmet. Me rahmet. Dhe kjo neve na freskon. Deri sa ka thonë Ibn Qayyim, deri sa Allahu e ka bë humbjen e shpresës në Allahun kufër. Dhe ka përmendur Ibn Qayyim se shumë kafira kanë dalë prej fejes kur kanë menduar se Allahu është jo i mëshirshëm. Nështë me hi fellë fellë me shpjegu këtë meselë. Ateistat dhe ata që kanë borrit dhe ose s'kanë hi fe hiq, Ibn Qayyim e shef se ata e kanë humbë shpresën për Allahu Gjellu Ala. Dhe e kanë humbë se ajo është Rahman. Kjo që është lidhët, kjo që është lidhët. Fillimisht, Allahu e ka lidhë emin Rahman me emin Allah, se trajtimet e ti me krijesat janë me rahmet. Janë me rahmet. Vazhdimisht i mëshiron ata. Vazhdimisht i mëshiron ata. Te bareke ve teala. Tjetra është se Allahu Gjelle Gjelaluhu krijesat i fillon me rahmet. Kure kryon diçka, a e kryon se nuk e do, apo se e do? Se e do. Deri sa mitrën e nanës e ka qujtë Rahim. Allahu kërë në ka kriju neve, në ka dasht, në ka urrejt. Në ka dasht, të barë kjo të arë, në ka ndërruë. Vële ka di kërram në bëni Ademe. Shikone, që shka arë? Ska thalë kërram në bëni el mu'minin. Po ka thonë, me të vërtet i kemi ndërru bitë Ademit. Pas taj, ata e kanë nënqmu vetë vetën. Ata e kanë nënqmu vetë vetën. Mirë po, Allahu kërë në ka kriju neve, që ka ba? Në ka dasht rahmetin. Rahmetin. Te bareke ve teala. Andaj, përmendja Ar-Rahmanit, minjarë mas Allahut, argumenton se trajtimet e Zotit ndaj krijesave të ti, jo vesh neve, me laqet, gjin, shejtan, krejt. Allah i trajton me mëshirë, fillimisht. I trajton me mëshirë. Tjetra, është se emri Rahman edhe Rahim kanë përparësi para emrave të tjerë në të shëria. Të shri që ka është ligjvënje. Në ligjvënje. Në urdhër dhe ndales. Allahu kur urdhëron diçka. A urdhëron për i kandit të hidrimit e të rahmetit? Të rahmetit. Kur ndalon diçka. A për i kandit të hidrimit e të rahmetit? Të rahmetit. Kullil mu'minine je ghuddune min absari. Thuaj besimtarlit i ulin shikimit të tëre. Kjo për i nati, a për rahmetit? Për rahmetit. Se të bandë dam ti e shumë. Kur thot Allahu xhalla wala wala taqrabu zina, mos ju afroni zinajs. A ka dashur me të privu ti për një lloj knatësie apo të ka mëshirue? Të ka mëshirue. Sepse pasojat e zinajs janë të hatashme. A do të ka mëshirue? Edhe kur të ka urdhëruar, edhe kur të ka ndaluar. Ai kur të ka thënë falu, a pse të ka dashur me të lodh ti apo me të mëshirue? Me të mëshirue.
se njeriu e gjenë qëtësirë me Zotin e vetë. Se ajë te bareke ve teala është alim, ajë di. Ajë di se qëta s'dush me prejk. Nuk dush me prejk. Dhe këta dush me bati. Dhe kjo është për rahmetit Allahu Gjellu Ala. E këtu e kuptoni se ky kaos botëror dhe ky regjim i cili e shkatron dunjajën dhe i frikson dhe njerëzit vazhdimisht e diskutojnë lufta, paqja, lufta, paqja. Dhe janë të të merrum, apo? Dhe libra shkrujnë. Pse? Sepse të shrihi, ligjvënja, është i vendost prej burimit i cili është epsharak dhe njeriut i cili është as alim, as rahim, as rahman, as gurgjam. Para me ndonë një ligjë i cili vendosët dhe bot, kod, mos mu kundërstue prej dikujt i cili ka epsh. Ka hidhrim të madhë, dohë mu hakmar. A? A ki pa njëri ku nërvozot që shkuqët, që shi dalin nda mardë, së në rrahat dërsa të hakmirët? Allahu nuk është kështu. Allahu të barë, Allahu është shumë i më shërëshëm. Allahu nuk ka as emocion. Allahu nuk ka emocion. Para me ndonë tash dalimet mes këti kodit, ligjit, Allahu Gjellewala dhe kodeve të njerëzve. Andaj ata nuk kanë as teori, as praktik me shiju paqen. Pse? Me durët e tëre. Me durët e tëre. Si janë largua rahmanijës të qenurit Allahu, ligjit Allahu të rahman. Andaj, bismillah, arrahmani, arrahim, e para në krijim, e dyta në ligjvënje. Edhe kur të ka thonë falu, edhe kur të ka thonë dalëm, dije se këtu ka shfrej Allahu Gjelluara, madhrin e tina. E treta, që i bën robit, Bismillahirrahmanirrahim. Njëriju, kur e din se ka më morë në logari, dhe ka me dhanë gjeza, dhe ka me dhanë hesapet, ka mi qëru me Allahu Gjelluara. Allahu në Kur'an, kur ka thonë se kini marë para muhe, a e ka përmenë se une jam veçdënuës, jam i rëpt, Nëbbi ibadi enni enel gafur lemroj rabërit e mi se unë jam kush? Gafur falës i madh gafur falës i madh pastaj ju enne adhabi dënimi jam dhe mes qenjës gafur dhe dënimit vejpër ka dalim të madh ka dalim të madh si kush ka thojnë shembul themi për njëri është bujar, është gjali mirë është buri mirë, është kosejlet e mira Kjo në nuk kena thonë sa i kur që i dhrohet. Po gjendja e ti, japs, e vazhdush më është bujarë, është njëri mirë. A dhe për nga mërë sëram, gjendja e ti vazhdush me që shka qenë? I busë qeshër, i më shirëshëm, i butë me njërzit. A i dhruhet në njërë, po vëlla është i dhruhet. Ka në ardhë, i kanë thonë, a banë që saj mësë mja prej dorën që ka vedhë, ka dalë khudbe, i ka dalë damari, prej nervozës. E ka thënë, vejimullah, lau enne Fatime të binte Muhammedin sarakat, le kata Muhammedun jedehe. Ka thënë, pasha Allahun, Fatimja bia Muhammedin me vjedh, unë ja prezdorën. Kur kjo? Gjështu vazhdimisht të kona? Jo, jo, kjo ka ndodhë disa qaste. E ka lip nevoja, e ka qenë ligjë Allahun në pytje. Madhate, andej, i më shirëshëm. Andej Allahu gjellohal është i tivë, është gafur në qenje, është rahman në qenje, ama hidrohet. Ama hidrohet. Me qeni Allah i hidrushëm vazhdimisht, na furim së më mormi. Se na jena gjunaqar vazhdimisht. Na furim së më mormi. Argument që na furimoj, na jetoj, na lirëshëm, na le, Allah, na le, na le, na le. Ha? Ti, para me ndovesh ti Allah me të pasmor shpirtin, na që jena udzue, mas biligit. Para me ndovesh Allah me të pasmor shpirtin, para se na edhan mundësien me u pendue. A i shkon keq për neve? Shumë keq i shkon. Po Allahu ne ka shti imrin, ne ka shti, edhe ti shtashtu elhamdulillah që Allahu më mundsoi me u pendue. Kjo është për Rahmanit, sa është Rahman, ta ka shtyje imrin. Andaj e para, është Rahman në trajtimin me njerëz, krijesat e tij. Është Rahman kur krijon, krijon për rahmetin. Është Rahman kur vendos ligje. Edhe është Rahman kur merr llogari. Para mendon robi del para Allahu xhellahu ala, llogaria e tij me gjunahe shkon te poshtë dhe ai thot Hele këtu, u shkatrova, Allah e të të prit. E ki edhe një vej për të na. Nja, kjo me këshirë me drejtësi, sështë e drejtë, apo? Nuk është e drejtë, me miliona gjunave me shkue, me rënduë e peshorën, pas taj vetën vend një kartel, e cila shkruun ta la ila ila Allah Muhammed Rasulullah, edhe ki me shputu, kjo nuk është e drejtë. Po qka është, është bëshirë. Se në e drejtë nuk është. Andaj, se lefi kanë thonë, o, Zot, na drejto me mëshirën tane, jo me drejtësin tane.
Me mëshirën tënde, se me trajtu Allah. Sikur e dini hadithin që i kanë dhënë Imam Hakimi, njeriu 500 vjet e ka adhuruar Allahun, ka thënë, "O Zot me drejtësi." Ka thënë, "Mos e zon hi, me drejtësi." Ha, 500 vjet adhurim. Edhe s'm ka hije. Nuk ka vaje mundësi me hi. Derisa Allahu xhelali ka thënë, "Hin me mëshirën time." Hin me mëshirën time. Ajo çka duhet me përmend gjithashtu, është se Rahman dallon prej emrit Rahim, dhe ka thënë Ibn Qayyim el-Jauzi në librin Bedai'ul Fawaid, ka thënë Ar-Rahman dalun ala sifatil thabitati al-qa'imati bihi subhanahu, Ar-Rahim dalun ala ta'alluqiha bil marhum, ka thënë Rahman argumenton për çënjen e tij subhanahu wa ta'ala, për çënjen Allahu xhalla xhelaluhu, dhe ka thënë Rahim ka të bëjë me të mëshirumt. Ka thënë shikoje fjalën e Allahu xhalla xhalla wala wa kana bil mu'minina rahima. Ka thënë, si dush me kuptu këtë mesele, shiko. Dhe ajo është me besimtart i mëshirëshëm. Ama ka thënë, rahime. Në ajetë tërë ka thënë, o innehu bihim raufur rahim. Ka thënë, Allahu është me besimtart i but, rauf, edhe rahim. Wa lem jegji, ma e me këta. Dhe nuk ka ardhët Kur'an qëtë, rahmanum bihim. Allahu është rahman me njerëzit, me besimtart. Fa ulime enë rrahman, huë lë mosufë bër rrahme, wa rrahim huë rrahimun bër rrahmeti hi. Ka thënë, andaj ne kuptojna dhe dijet me këta, se rrahman është qenja e ti. Sifat e ka Allahu Gjellu Ala. Vazhdimisht, vazhdimisht është rrahman. Dhe rrahim, mëshiron, mëshiron. Të bareke, wa ta'ala, të bareke, wa ta'ala. Dhe këta e shikojna mas mirët dhe me këta e përfundojna në këtë mesele, epse mesele ka edhe shumë për të thonë, mirë po e di se në veritja, vetëm se ka filluë. Në surën Rahman, kush ka mushaf mundet me e shikue. Allahu Gjelluala ka vequë këtë emër. Në surën Rahman, ajeti i parë. Në surën Rahman, Allahu Subhanahu wa Ta'ala e ka vequë emërin e ti Ar-Rahman. Dhe ka thonë kështu. Ar-Rahmanu. Ajet. Rahmani. Mëshirusi, apo që gjithë duhet e gjithë mëshirë shpe. Allem el Kur'an. Allem el Kur'an. E ka mësue Kur'anin. Ja u ka mësue njerëzve? Kur'anin. Khalaqal insan. E ka kryuar njeriu. Allem e hulbejan. Shiko këtu. Djetartë e belagas. Djetartë e set janë morë me stilin e Kur'anit. Si vjen stili. Jo e dini se vetëm stili Kur'anit është iqjez, sfidë. Së në vjen dikush kështu. Së në bjen një Kur'an kështu. Në të mledhën njerëzit krejtë e të abin vetëm tre ajetet e para të surës Rahman. Absurd është. Absurd. Shishni, Ar-Rahmanu allem e l-Kur'an. E ka mësuar Kur'anin. Ja u ka mësu njerëzve Kur'anin. Khalaqal insan. Djetartë e belagas ka thënë. Pse e ka paraprije mësimin e Kur'anit para krijimit të insanit? Ha? A e keni Kur'anin aty? Po. Allahu thot, mëshiruesi, e ka mësu njeriu Kur'anin, mësani që ka thonë, khalaqal insan. Cëla ka qenë për para? Cëla ka qenë për para? Krijimi Kur'an, krijimi njeriu apo zbritja Kur'anit? Krijimi njeriu. Njeriu është kriju, mësani ka zbrit Kur'ani, kjo është e njohur. Muhamedi është kriju njëherë, mësani ka zbrit Kur'ani. Ademi a.s. është kriju njëherë, mësani ka zbrit Kur'ani. Po pse e ka parapri? Esenca ado është me thonë, në mënyrë historike, se Rahmani e ka kriju njeriu, ja ka mësu Kur'anin. Se Kur'ani ka arë, mas ja kriju njeriu. A ka mujtë Muhamedi a.s. me edit Kur'ani para se mu kriju? Kjo i bje që mu kanë sifat ilahije. Mën, është për sëllim me kuptu këto, se Allah e ka përmen mësimin e Kur'anit para mësimit, para krijimit e njeriut. Pse valë? E para, këtu Ar-Rahman, kush e ka zbrit Kur'anin? Allahu Gjellu Ala. Argumenton se emër Rahman është emër i veçanti i Zotit Gjellu Ala. E dyta, se me mëshirë e ka zbrit Kur'anin. Rahman, e ka mujtë me thonë Allahu, edhe ajete tjera ka thonë. Allahu e ka zbrit Kur'anin. Këtu ka thënë Rahman e ka zbrit Kur'anin për të argumentu se ai i cili e ka zbrit Kur'anin është nis prej sifatit të ti Ar-Rahman edhe e ka zbrit Kur'anin. E dyta. E treta, se e ka parapri? Për të tregu një mesej, dhe këta me përfundojnë me këta. Se krijimi insanit ka qenë për zbritjen e Kur'anit. A kuptut? Na nuk e jena kriju për diçka tjetër. Vetëm për
mësimin e Kur'anit. Andaj, shumë djetarë kanë thonë se para prirja e Kur'anit në surë Rahman, para insanit, argumenton se jeta e njeriu pa Rahmanin dhe pa ligjin e Kur'anit është e kotë. Dhe kjo nuk është prej synimeve të Allahut. E para me ndoni ju tash, qëfar vështirësie, qëfar shtypje i ban univerzi vetë, vetë univerzi, vetë hapsira ku jeton aj, aj njeri i cili jeton jesh ligjit të Rahmanit. Para me ndoni. Andaj Ibn Qayyim el-Juzeyni në Nunijen e tij ka thonë, veç Allahu e din se sa zarn i madhë dhe shtypje e madhë ka në gjoksat e qafirave. Veç Allahu xhelal. Andaj ka thujt Allahu khusranun mubin, hasra. Allah ka thujt hasra, hasrat, shtypje kanë. Pse? Se kanë dalë prej ligjit të Allahut. Allahu nuk ka dashur të më kanë pa Kur'an. Se s'munësh. Se i bje që mu kanë pa rahmet. E ti pa rahmet së njeton. Se së në manë kom të tua. Së mahësh, më kam të tua. Andaj, Ar-Rahmanu, allama al-Quran, e ka mësu Kur'anin, e ka kriju insanin, po insanin e ka kriju para, zbritjes e Kur'anit, po argumenton se qëllimi, krijimi të njeriu të është vetëm, mësimi Kur'anit. E në Kur'an shka mësohet, o abudu rabbekum, adhuron e Zotin e huve. Me cëllin sifat, me cëllin sifat adhurohet Allahu më shumë dhe Kur'an, me cëllin Rahman. Gjdo surë e filan, Bismillahirrahmanirrahim. Që do me thonë se arritja e rahmetit Allahut, Ibn Qayyimi ka përfundu se arritja e rahmetit Allahut është për qëllimeve të zbritjes e Kur'anit. Andaj, dalja për këti ligji është dalja për rahmetit. Andaj, a i shka hinë zjarë a i hivet. A i shka hinë zjarë a i hivet. Sa Allah e ka zbritë rahmetin a i se do. Allah e ka zbritë. Ma dhe ka thonë ta ku më zbritë rahmetin para se prej qëllimeve të mija ka qenë zbritja rahmetit para se me të krijuë. Pra ti e i përfshim me lloj lloj rahmeti dhe në fund del këtë piksajna, atëherë, inna Allah, la ju këfiru, inë shura kebi. Hajtë cili do me gjithë rahmet dikun tjetër, Allah usë që falë ati, se së mundët me gjithë. E lusim Allahu Jellalu Ala, që Allahu Tebareke ve Teala të na shtojë kuptimin e fjalëve të Allahu Jellalu Jalaluhu. E lusim Allahu Subhanahu ve Teala, që Allahu Jellalu Jalaluhu të na mësojë me lexuar librin e tij në natë edit. E lusim Allahu Jellalu Ala, që Allahu Tebareke ve Teala të na mësojë me përfitue dhe të hyjmë në rahmetin e Allahu Jellalu Jalaluhu. E lusim Allahu Jellalu Ala, që Allahu Tebareke ve Teala të na bën rob të mëshiruesit, rob të Rahmanit. E lusim Allahu Jellalu Jalaluhu, që Allahu Tebareke ve Teala të na shton ambicien dhe vullnetin për ta mësuar librin e tij. E lusim Allahu Jellalu Ala, që Allahu Tebareke ve Teala të ndriçon me Kur'an, të ndriçon me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.